Metës dhe çfarë pritet të ndodhë në 2 mars sipas jush? Problemi është që zoti Meta duket se zhveshur nga kostumi prezidencial dhe ka marrë mantelin e kryeopozitarit apo të një opozitarit tani. I cili përpiqet të përbashkojë faktorët opozitar në një tubim i cili është dematje forcash, mendoj në realitetin politik. Tani pse po e bën këtë? Sipas ti, kjo është për shkak se është përmbushur gjithë balanca e pushteteve në Shqipëri. Pra, jo vetëm që s'kemi balancë pushtetesh, pra ajo quhet checks and balances në anglisht, po s'kemi as ndarje pushtetesh më. Sipas ti, majoranca aktuale po përpiqet ta akaparojë organet e reja të drejtësisë dhe si dhe të minoj formimin e gjykatës kushtetuese, gjykatës së lartë, që janë dhe dy nga kushtet e Bundestagut. Dhe problemi nuk është vetëm konstituimi tyre, siç është thënë, po është edhe se si do bëhet ky konstituim dhe gjithë pjesës tjetër. Pastaj këto tjerat janë detaje teknike, pra roli Dvoranit. Jo, mos më merrni as me Dvoranin, as me Tildën, se këto janë roli këto, se këto tani edhe për publikun, domethënë duket se. Por që okay. Domethënë këto janë detajet pastaj, por thelbi është ky. Pra thelbi është që është minuar, domethënë ndarje pushteteve dhe për të rilegjitimuar këtë gjë duhet një tubim popullor në mbrojtje të kushtetutës, i cili për mendimin tim është matje forcash, në mënyrë në qoftë ky tubim do jetë masiv, do prodhoj një reagim qytetar të fortë. Ai ka marrë rastin e Rumanis, që ishte një president aty që u rizgjodh me minoritetin gjerman, kundër qeveri socialiste të korruptuar atë kohë, ishte duke kryer një lloj paralelizmi. Atëherë kjo gjë do bënte të mundur çeljen e shtigjeve të reja politike. Cilat mund të ishin këto shtigje? Një shteg politik mund të ishte zoti Rama ikën nga president, kalon opozitar, i bashkohet opozitës së bashkuar, një faktor zoti Meta, apo valencë, më falni, zoti Meta. Po. Një opsion. Një opsion tjetër është që të arrijë një lloj baraspeshe e lojtarëve dhe të krijohet një lloj kundërvalence në mënyrë që të krijohen apo të konstituohen këto organet e reja sipas kushtetutës. Për shembull, dihet një katë kushtetuese duhet të jenë 3 nga presidenti, 3 nga parlamenti, 3 nga pra të krijohet baraspesha për rojtarët, sepse që na kuaj Platonit, problemi është po rojtarët kushiruan. Pra ne duam të krijojmë një shtet të drejtës, por me garanci përkatëse, sepse ky është thelbi i thëmë Akilit, edhe te zgjedhjet, edhe te pra kjo mendoj që do vendos. Nëse kjo pastaj tregon që nuk ka ndonjë mbështetje popullore, pastaj mund t'i kthehet në bumerang vetë zotit Meta dhe mund ta shfrytëzojë majoranca për të thënë që është një si thua, presidenti është duke bërë fushat politike, tezat e tij nuk gjejnë rezonancë popullore. Dhe ne do vazhdojmë procedurën tonë për shkarkimin e presidentit. Pra është një lëvizje me risk. Lëvizje me risk e Metës kjo që po bën. Po unë mendoj që është një lëvizje jo vetëm e Metës, se kjo forcë kundër forcë sipas Newtonit, unë mendoj që është matje forcash e dy kampeve. E dy kampeve. Kulluri si e keni parë ju këtë, se pastaj do flasim edhe për përfshirjen e opozitës bashkuar te kjo. Po këtë lëvizje të Metës, si ishte diçka që tani kemi kohë të bëjmë dy herë pyetjet apo të përmbledh gjithë ditën përgjigje. Jo, mos i përmbledh vetëm për Metën, një pastaj për opozitën. Po, Meta është lidhur me gjithë situatën, po them. Nuk mund ta shkëputim. Kemi kohë, kemi, mos u shqetëso. Ajo vetëm përgjigje sa më koncize që të trajtojmë sa më shumë tema. Ju e keni dorë. Qofse jeni konciz. Po, mund të them të vërtetat. Po, patjetër. Do të them sa të vërtetat. Unë besoj që gjë më të rëndësishme për një demokraci liberale politike, siç e njohim ne, që nga shekulli 18 këtë, se sa ndarja pushteteve dhe garantimi pushteteve për të mbrojtur dhe ruajtur të drejtat natyrore të njerëzit, nuk ka. Me gjithë respektin që kam për minoritetet, çështja themelore është të drejtat natyrore të njerëzit në themelin e tyre, e drejta jetës, e drejta pronës, e drejta një gjykimi të drejtë në gjykat, në organet e drejtësisë kështu me radhë. Të drejtat politike, të drejtat besimit, që janë të drejta politike. Të drejta politike, natyrore, politike, ekonomike të individit, kur një njeri vetëm ka gjithë pushtetet, nuk mund të ketë. Në këtë kuptim, po e them sot, qartë dhe hapur të studio dhe nga pozicioni prej vitesh politik, Ilir Meta ka të drejtë nga mëngjesi deri në darkë. Ilir Meta? Ilir Meta. Po presidenti Ilir Meta? Edhe një herë. Ne të bëjmë një dallim këtu. Edhe një herë. Pra, presidenti Ilir Meta, me që do kështu, po, ka të drejtë 100% në konstatimin dhe shqetësimin që ngre. Po. Një. Sepse ky është realiteti. Në qoftë se ne shqetësohemi më shumë për kornizën e sjelljes Ilir Metës në raport me funksionin e tij, më shumë se sa për shkatrimin e demokracisë, pastaj bie që të bëhemi të gjithë
njerëz të rëndomt dhe mos të gjykojmë politikisht, mendimi im. Por mua ka rëndësi sistemi. Kur sistemi funksionon mirë, njerëzit e gjejnë vendin e tij mbas edhe Ilir Meta kthehet tek arrija e tij e presidentit. Por që këtu duhet një zgjidhje për gjykatën kushtetuese, gjykatën e lartë. Them drejtën edhe për rikthimin e presidentit disa kompetencave, që këta i quajnë protokollare apo janë substanciale, diplomaci, forcat armatosura dhe në drejtësi, por mos të hyjmë kësaj. Se këtu ka një val aksioni që në 2013 për të çmontuar kontrollin ndaj pushtetit. Problemi është që Ilir Meta në sheshtë hënën nuk del vetëm kundër Edi Ramës. Po kundër kujt? Del kundër Edi Ramës e Lulzim Bashës, sepse nëse Edi Rama i ka kërkuar këto pushtete me insistencë. Po Basha ka deklaruar që do ta mbështesë, si del kundër Bashës? Po Basha kështu i ka këto betejë. Ai nis për të mbështetur, pastaj fiton Edi Rama në fund gjithmonë. Tash i kemi thënë do studio, nuk po i hyjë njëherë Bashës. Po them konkretisht për çështjen konkrete. Në qoftë jemi në gjendjen sot, që Këshilli i Emrit Drejtësi me zonën Dvorani dhe ministra e drejtësisë ka shkelur protokollin e shtetit, ka shkelur ligjin, ka shkelur gjithë praktikën e botimit fletore zyrtare. Meta ka dalë me provat, nuk ka dalë të bëjë retorik. Këta po i përgjigjen me retorik. Do të çmendur presidenti, do kështu. Presidenti i Republikës ka dalë me prova që ta kanë prishur radhën e emrimeve në gjykatën kushtetuese. Pra, një nga KD-ja, një nga parlamenti, më fal, një nga presidenti, një nga gjykata e lartë, ashtu, gjykata e lartë nuk ka. Nuk e kemi, po. Ashtu nuk e kemi. Kështu që i binte një nga presidenti, një nga parlamenti. Por kemi dhe një problem tjetër. Që tani, sot nuk tani, kemi i parlament. Të lutem dhe nisë. Po thua që Meta është kundër gjithëve. Se jo, është kundër të dyve, sepse në qoftë se Rama i ka kërkuar këto pushtete dhe po i ushtron sepse i ka i vetëm, ne do të ngrej pyetjen, kush ia dha gjithë këto pushtete këtij? Pushtetet ti ia dha. Parlamenti ja ka thënë ky zotëria me humbin e 2017-s, me prisinë e tij personale. Po ka LSI. Të pranuar që nuk është vetëm të dyja. Zgjedhi humbin PD-ja, nuk LSI-ja u rrit. Shkoi 18%. Jo, me që i dha parlamentin kuptimin e mandateve. Të lutem. I dha Këshillin e Emrit të Drejtësi. Këshillin e lartë prokurorisë, Këshillin e lartë gjyqësorit, ja ka dhënë Partia Demokratike duke ikur nga nën komisioni që do të caktonte propozimet e opozitës në këto komisione. Dhe kjo është e vërteta. Majorancën absolute në parlament, me këta gjëra deputet që kanë ngelur sot, e ka prapë opozita. Kështu që në shesh, Ilir Meta ka thirrur qytetarët kundër atyre që kanë shkaktuar realisht të punë. Natyrisht prisin kryesore ka Edi Rama, sa i po i mbarë gjithë të pushtetet, por kuislingu këtu është kryetari i opozitës. Termi term luftë kjo, kuislingu, profesor Klasë. Tani e së pari Ilir Meta. Kjo është vërteta faktike, po bëj retorik, ë. Situata është shumë e rëndë vërtet. Që presidenti i vendit të dalë kundra kryeministrit dhe kaq hapur të bëj thirrje popullit. Natyrisht edhe unë bie dakord që në. Pse unë nuk jam specialist dhe vërtet nuk pretendoj që të hyj në detaje, po unë shoh juristët. Kam parë plot juristë dhe juristët janë ndarë, natyrisht në një herë dhe, jo nga, vetëm nga profesioni i tyre, po dhe nga interesat e tyre, më të tash, këtë vënd kështu është i ndarë. Ta. Për drejt politika në Shqipëri, që kur nisëm këtë periudë tranzicioni, ka qenë ajo që ka përcaktuar gjithë shka në këtë vënd, nuk kanë qenë parimet, ta. Kanë qenë interesat dhe politika. Dhe kjo vazhdo në akoma. Kështu që dhe ata që komentojnë, nëse është e drejt kjo që po bën ai presidenti, nëse është e drejtë kjo që po bëjnë këto institucionet e reja për të përcaktuar gjykatën e re kushtetuese, na janë bërë lëmsh. Por unë një gjë po them, që vërtet po jepet një mesazh vërtet shumë i gabuar në popull. Do thënë dhe gjykata kushtetuese nuk do jetë në gjykatë vërtet kushtetuese. Po, qartë. Do jetë pjesë. Do jetë një si nga ato komisionet e votimit. Kaq vura un, kaq vura un, pra. Edhe ajo, edhe atje do vazhdojmë të bëjmë llogari. Kush janë nënt vet? Po kështu gjithon edhe në Amerikë kështu është. Faqe të presë. Nuk e di si është në Amerikë. Janë të ndara. 5 republikanët, 4 kanë çuar demokratë. Po mirë, po. Nuk janë kaq larg sa këtu që duan ta hanë njëri ditën të gjallë. Dakor se kanë integritet gjyqtar. Kata e lartë amerikane, me sa di un, del hapur edhe kundra presidentit e natyrisht. Se po edhe këtu kanë dalë kundër qeverive, gjyka kushtetuese. Edhe këtu kanë dalë, kanë rrëzuar. Del shpesh dhe duhet dalë. Qeverisë tonë kanë rrëzuar 7-8 ligjore, 27-28, Ramës 5. 20 e sa ligje, kullur, jo, pa. Jo, se ka në një institucion, që vërtet, mund ta marrë. Ka të drejtën detyrimin të dalë kundra qeverisë së gjykata kushtetuese. Pikës parlamentit tamam. Parlamentit, pra po. Në fakt, shiko, parlamenti dhe qeveria janë pak a shumë. Pak a shumë gjë vetë njëri tjetër. Qeveria është e caktuar nga shumica, do. Kush ka shumicën në parlament ka edhe legjislativin. Ligjin e qeverisë i kalon parlamentin, njëta gjë. Ka ligjin e miratë parlamentit. Tu vetëm gjyqësori është ai që normalisht duhet të ishte i pavarur, po vërtet i pavarur,
Pra ata njerëz të ishin ca profesionist me një personalitet profesional të lartë të thash. Edhe parlamenti që duhet kontrollojë qeverinë ka instrumentet, komisione. Interpelanca. Fakti që po bëhet kjo luftë për gjykatën kushtetuese. Jep një mesazh shumë të keq në popull, që edhe gjykata kushtetuese si gjithë të tjerat është një gjë ku bëhen lodra pafund. Ndërkohë që s'duhet ishte ashtu, edhe për mua, nuk them për popullin e thjeshtë, edhe për mua, unë doja një gjykatë kushtetuese që vërtet ishte e panshme. Absolutisht e panshme. Kjo s'ndodh, profesor, sepse jemi në një vend që ka probleme të mëdha me demokracinë, po tani se problemi është ky, se Meta nuk thot vetëm gjykatë kushtetuese, Meta thot gjyqësitë gjithandej, pra është uzurpuar, e ka renditur gjithë institucionin, pra atë që i bjek më shumë atia. Gjykata është e kushtetuese se ajo që do japi mendim edhe për verdiktin, po, edhe për Metën. Verdiktin edhe për të. Do thonë dhe kur hyet në detaje të tilla, jo kaq, jo aq, jo është radha kështu, jo është radha ashtu. Profesor, unë kam qenë legjitime këtë betejë të Metës, po as legjitime nxjerrja në shesh e popullit. Personalisht, unë nuk dua të hy në këtë, nuk hy dot, jo se s'dua, nuk hy dot dhe nuk e them dot. Mendimin tim se si është. Por për metodat pastaj që po zgjidhen, unë nuk e quaj aq pa rëndësishme që si do bëhet kjo, si do bëhet ajo. Pse, presidenti ka kërkuar popullin aty. Po, çfarë do bëjmë? A është normale kjo dhe çfarë do bëj populli? Unë nuk e quaj normale, pse? Se quaj normale se s'është e mundur, nuk do fitojmë asgjë, unë nuk do kuptoj gjë nga ai takim që do bëjmë ata me popullin. Nuk do jem në gjendje të themoroj populli e mbështet apo se mbështet. Atje sigur këtu maksimumi që mund të mblidhen, do janë shumë 30.000 vesh. Shqipëria lista e votues do i ka me 3 milion. Po të tjerët, pra, nuk është aq e thjeshtë. Nuk është zgjidhja kjo. Unë them që të dy palët duhet bëjnë sforcot maksimale që të gjejnë një kompromis. Të gjejnë një kompromis. Kur thoni dy palët Rama Meta, në momentin fund. Majoranca dhe presidenti. Dhe presidenti opozita është. Majoranca dhe presidenti, pse të jemi më konkret? Rama është majoranca. Tani më pak përgjigjen e pyetjes që kërkon. Shikoj, janë Rama ka një pozitë të këndshme. Në këtë situatë. Në këtë situatë nuk po prononcohet fare. Ai e ka lënë të tjerëve pa ata janë dramë sigurisht. Po ja ka lënë të tjerëve. Kurse Iliri po merret personalisht me punë se s'ka të tjerë. Se s'ka të tjerë, ai çata që ndjen në njëra të këshilltarin e vet juridik dhe aty u turrën më përgjeu një ditë në televizor që i tha njëri, "Ore, ti që nga ai ke shkalluar Ilir me të ti jam son këtë gjëra i Ilirit." Ta më sta ndihmoj pak bisedën vetëm ndër të vogël. Fal. Vetëm shkurt ama, se pra shkurt pikërisht. Ajo që po thot zoti Klosi dhe që po ta them me fjalë tjera, dhe ajo që kërkon ti të dish ku do shkoj kjo punë. Po. Kjo punë zgjidhet në dy mënyra, ose ulen të gjithë faktorët politik, majorancë, opozitë dhe president për të ristabilizuar tre institucionet që bëjnë emërimet në sistemin e drejtësisë, ose këtu do shkohet drejt. Çdo të thotë, i ktheheni prapë nga e para KLG, KLP dhe KED. Të pozuar. Mund të jetë një zgjidhje kjo, ose do respektohet rradha dhe këta do bëjnë një marrëveshje që mos vazhdojnë me përplasjen, pra prapë jemi te tureza politike midis majorancës dhe presidentit, se nga kjo pikpamje formale opozita është jashtëlojës se s'është parlament. Po, ose? Ose, dhe unë këtë kuptoj televizja zotit Meta, do të bëni dhe lajm apo jo. Kjo do të çojë drejt një balanci të re politike në parlament.